Edhe ekipi me mbrojtjen më të mirë si vjet ishte Sigal Prishtina pasi pranoj vetëm 1799 pik, apo mesatarisht 74 presje 9 pik për ndeshje. Mbrojtja e dytë më e mirë ishte ajo e Rahovecit, e cila pranoj gjësejt 1811 pik, apo mesatare prej 75 presje 4 pikve për duel. Bashkimi si vjet aplikoj njërën prej mbrojtjeve më të mira në Super League, edhe me 1975 pik të lejuara, apo mesatarisht 82 presje 2 pik, ishte mbrojtja e tretë më e mirë. Në pozitën e 4 të mbrojtjeve më të forta si vjet rështot Golden Eagle Ylli që lejoj kundërshtarve 1991 pik, apo mesatare prej 82 presje 9 pikve të pranuara, edhe 5-shën e kësaj liste përmbyll ekipi vetëm me trofe si vjet PEA, e cila në total pranoj 2003 pik, apo mesatare prej 83 presje 4 pikve.